Cilat një tregim të vërtet në sahihun e muslimit të përcjell nga Ebu Hurej radiallahu anhu, që është një sahab i nderuar, që ka transmituar një numër shumë të madh hadithesh nga profeti, madje është sahabiu që ka transmituar më shumë hadithe, dhe një nga tregimet që ne ka sjell nga i dërguar i Zotit Muhammedi a.s. është edhe ky tregim, ku profeti sallallahu alaihi wasallam rrëfen për një burr që po udhëtonte në një shkretir. Dihet që në kushtet e shkretirës nuk ka rreshje shiu, ose shiu bie shumë rrallë. Mirë po e habitshme një re nga qielli. Dhe ky burr ngre kokën, dëgjon një zë nga kjo re, isqi hadiqat e fulan, lëshoje shiun për vaditjen e tokës së filanit. Gjithsinë e komandon Allahu. Rreshjet e shiut të lisi të mrekullueshme, se pa shi nuk ka jetë, nuk ka gjelbrim në tokë. Prandaj, do të thonë gjelbrimin në shkretir është më pakit, pse se dhe atje rreshjet e shiut janë më pakit. Po të mos kishe shi, s'do kishe jetë, s'do kishe gjelbrim. Mëshirë e madhe për njerëzit është shiu, prandaj shiu konsiderohet në si term fetar quhet edhe rahmet, quhet mëshirë nga Allahu i lartësuar. Allahu i lartësuar ka caktuar një botë mirë për komandimin e reve dhe të rreshjeve të shiut. Bota me lajgeve, ka melek për rejt, për rreshjet e shiut, që i komandon me urdhrin e Allahut, gjithçka ndodh me caktimin dhe me urdhrin e të madhit Zot subhanahu wa taala. Që ky zë që ky burr duhet ta ketë dëgjuar nga qielli është zëri një meleku, i cili ka dhënë komandë kësaj reje, se njerëzit që nuk e njohin të vërtetën, nuk e njohin fen, mendojnë që këto ligjësi të mrekullueshme janë bërë rastësisht. Dhe, domethënë, nuk e dinë që pas këtyre ligjësive, këtyre rregullave në gjithësi është edhe bota me lajkeve që veprojnë, që punojnë me caktimin e Allahut të lartësuar, nuk bëjnë asnjë gjë vetëm se me urdhën e Allahut të lartësuar. Dhe pra ky ka dëgjuar zërin e këtij meleku, me sa kuptohet, sepse hadithi është i vërtetë, ka thënë lëshoje shiun për vatitjen e tokës së filanit. Kuptohet që Allahu i lartësuar ka dhënë urdhër këtij meleku që uji i kësaj me ujin e kësaj reje të vaditej toka e një personi. E fiksoj mirë emrin e këtij personi që u përmend nga qielli. Edhe po ndiqte me vëmendje se çfarë do të ndodhte. Për çudi, kjo resh vendoset dhe e lëshon gjithë shiun në një krast. Mbushen, domethënë kanalet, rrokeret, edhe mblidhet uji në një kanal, një prua. Një prua me një vijë, me një kanal, edhe ky filloi të ndiqte ujin, ka përshkonte. Edhe përfundon në një kopësht. Kopësht kuptohet me pemë edhe me të mbjella. Aty ishte një burr që po vadiste tokën me këtë ujë që sapo ra. Edhe e pyeti, i tha, o robi Allahut, ja Abdallah, o robi Allahut, më trego çfarë bënti në këtë tokë. Më tha, më fillimisht e pyeti, i tha, më trego se i ke emri, dosha me ditë, a përputhe emri këti me atë emrin që kishte dëgjuar nga qielli. I tha, unë jam filani, përmendi atë emrin që kishte dëgjuar nga reja, nga qielli. I tha, po pse më pyeti për emrin tim? I tha, kur po ecja, dëgjova nga reja të përmendet e emri jot. Lëshoje shiun për vaditën e tokës së filanit, të përmendet emri jot. A më tregon se çfarë bën në këtë tokë, që Allahu i lartësuar e ka lëshuar këtë shi kastile për ty, mëshirë për ty, ndihmë për ty. I tha, të tregoj, tha, me që më pyete, po të tregoj. Kur e marë produktin bujësore, ndaj në tri pjesë. Një pjesë e japë sadaka. Një pjesë e mbaj për vetën dhe për familjen. Dhe pjesën e tretë e shfrytëzoj për harxhimet e tokës. Ky njeri, së pari njerë, plëtson të drejtën Allahot, me të marë produktin bujësor, dante një tretën, për hirtë Zotit, subhanahu wa ta'ala. E dyta, plëtson të dhe të drejtën e familjes. Islami nuk kërkon për nërë që të lëmë pasdore të drejtën e vetë vetës, drejtën e familjes. Njëri nuk ka kërkesa,
Edhe familje ka kërkesa. Që edhe këto duhet me i plëcu. Dhe kjo është e bukra fesor, që ne përmushim drejtën e Zotit, adhurojmë atë të vetën, kryejmë detyrat që kemi ndaj Zotit. Gjithashtu plëcojmë kërkesat njerëzore. Nuk kërkohet prej nesh që të jetojmë në përmale, në përmoçale, që të ndahemi nga njerëzit, ndahemi nga jeta, që të përkohemi nga bukuritë e jetës. Jo? Të punojmë, të lëvrojmë tokën, të kultivojmë, të përpiqemi, të fitojmë mjetet e jetesës, të përmirësojmë jetesën. Prandaj është theksuar në hadith që ky mbante për veten dhe familjen. Dhe gjithashtu mbante një pjesë dhe për haxhimet e tokës, që të vazhdonte të, domethënë, të punonte, të kultivonte, të fitonte të ardhurat dhe çdo vit të shpenzonte rrugt të Allahut, të jepte sadaka, të bënte mirë, po dhe ta mbante familjen e tij. Allahu subhanahu wa ta'ala e nderoi këtë njeri, e ndihmoi, lëshoi shi nga qielli për vaditjen e tokës së tij. Kjo tregon se kush bën mirë, Allahu i bën mirë. Kush jep, dhe Allahu ka për t'i dhënë. Madje Allahu i lartësuar mund ta nderoi njeriu në mirë dhe në mënyrë të jashtëzakonshme, sikurse ndodhi për këtë njeri. Kush është shkretire, Allahu dërgon një re kastile për vaditjen e tokës së tij. Prandaj, duhet kemi siguri se ai që bën mirë do gjej mirë. Ai që jep në rrugë Zotit, ka me i dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, kush është i devotshëm, kush i kryen detyrat, kush largohet nga gjunahet, ata nuk e humb Allahu. Allahu la tu'a thotë Kur'an, wa me yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, wa me yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu. Kush ka frikë Allahun, kush ruhet nga dënimi i Allahut, i kryen detyrat dhe ruhet nga gjunahet, kjo është takwa që përmendet në këtë ajet Kur'anit. Allahu i lartësuar do t'a shpëtoj nga vështërsitë, Allahu do t'i bëj rrugdalje, dhe Allahu do t'ja jap jetesën nga nuk e mendon. Është përmendur fjala risk në ajetin e Kuranit. Dhe fjala risk ne e përkthejmë në kuptimin jetesë. Do të mjetet e jetesës, Allahu do t'i jap nga nuk e mendon. Si vjen te risku këtij njeriu? Allahu i lartësuar ka lëshuar shiun kastile për vaditjen e tokës së tij, që të mos i thajë atij produkti, sepse ai plotësonte nevojat e nevojtarëve.